është ndarë nga jeta një prej figurave më të dashura dhe të nderuara të humorit shqiptar, aktori Zev Deda. Lajmi i tresht është konfirmuar nga vedjali i tij, i cili ka bërë të ditur lajmin se babai i tij ndroi jetë pasi prej kohësh përballej me një sëmundje të rëndë. Zev Deda, i cili lindi në qytetin e Shkodrës më 27 korrik 1950, e nisi karrierën e tij në moshë të re pranë teatrit Migjeni. Me një karrierë të jashtëzakonshme që zgjati më shumë se 40 vjet, Deda bëri emër me performancat e tij të jashtëzakonshme në skenë dhe kontribuoi ndjeshëm në zhvillimin e humorit shqiptar. Ai u largua nga Shqipëria për një periudhë 6 vjeçare për shkak të emigrimit, por kthimi i tij në Adenë në vitin 1996 i gjeti fansat e komedisë duke e pritur me padurim. Zev Deda ishte i martuar me Rozina Dedën dhe bashk kanë dy djem, Marion dhe Julianin, i cili është gjithashtu aktor i njohur i humorit në Shqipëri. Ndërsa komuniteti artistik dhe dashamirët e teatrit shprehin ngushëllimet e tyre, vepra dhe kujtimi i Zev Dedës do të mbeten të pavdekshme në zemrat dhe mendjet e shumë shqiptarëve që u rritën dhe u frymzuan nga shpirti dhe fryma e tij e paharrueshme.